Nuk dua t'i dhim se mdikujt, dua që fëmija im të trajtohet njëj si çdo fëmi, janë fjalët e një nëne fëmija e së cilës është me sindromin Down. Ajo rëfen se si nuk ka mundur të regjistroj vajzën e saj verqe në qerdhe pasi që kishtë munges të defektologot. Që morëv dhe barëm rabote i barëv se molëv... Kërkoja punë dhe lutesha që të pranuhet vajza në qerdhe të pak të në 4 orë. Thjesht, kisha dëshirë që ajo të jetë bashkë me fëmijë tjerë. Pasi që këta fëmijë mësojnë prej fëmijëve të tjerë, ata janë të njëjtë si të gjithë. Qendra për fëmijë Imago Plus sot në ditën ndërkombëtare të fëmijëve me sindromin Down ka organizuar piknik në kopshin zoologjik në Shkup. Prindërit ende kanë vështirë të flasin për problemet me të cilët ballafaqohen në përditshmëri. Ata kërkojnë nga institucionet që fëmijët me sindromin Down t'i inkuadrojnë në shoqëri, duke ju siguruar edhe logoped në përqerdhe. Pikën e parë që duhet na ndihmojnë institucionet është ngritjen e vetëdijes tek gjithë shoqëria edhe trajnimet e mësimdhënësve, trajnimet e edukatorëve në përqerdhe, trajnimet e mjekëve të cilët me diagnostifikimin e hershëm të këtyre fëmijëve duhet ti udhëzojnë aty ku duhet të merret trajtimet e duhura. Fushata zgjimi organizuar nga qytetar aktivist ka bërë koleksion me fotografi të ndryshme me fëmijët me sindromin Down. Dëshira e vetme e tyre është që të jenë pjesë e shoqërisë. Ndryshe nga popullsia e përgjithshme e globit 2.2 miliard janë fëmijë. Prej tyre 150 milion fëmijë janë me aftësi të kufizuara, përkatësisht me sindromin Down.